Zoti Alibe, e keni fjallën, ju lutem, mirë një fjallën. Ja, ja një minutë, zoj. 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 Falenderoj, me qënë se preku një temë vërtet të dhimshe për disa nga kjo anë, më vjen mirë në faktë. Për kohën që do duhet flasë, po ja kaloj fjallën, po ja delegoj fjallën, zotit Ali Zoti. Të morë. Zotit Kryeministër, me që ju përmëndët Gjelal Koprenskën, Gjelal Koprenska ishte një mikë ingushti ti meti. Unë në moshë të vogël, fatkesisht, nuk e doja këtë biset, dhe zakonisht në këtë tema unë heshtë nuk para flasë shumë, nuk flasës nga vëndi. Unë në moshë të vogël shkoja shpesh në spaq, edhe në qafëbari. Para ca ditësh, ose para dje, shkuam për kujtimorën e tëm, doje Sandër Sokolit, por kam përshtypjen që në fatkesisht në këtë vënd, pa drejtësia ka zënë vënd. Njerëzit që ishin pjesë e elitës, fatkesisht, komunizmit, sot marrin në dorë të bëjnë dhe drejtësin, ose të flasin dhe për antikomunizmin. Kur unë jetoja në Kosovë dhe shumë persekutuar politikë, nuk shikonin prindit e tyre, ju ishin mes Tiranës. Jo se ju keni faj për këtë gjë, por të paktën ruani botën e artit dhe batutën tuaj, por mos hyni në një fush të minuar, kur vetë dhe ju, familjarisht jeni përfshirë në këtë pjesë. Aty kanë qenë fisnikë dhe heroj, si që tha zotria, dhe Shqipëria duhet t'i respektonte. Pal Sokolin, Gjelal Koprenskën, që vinin dhe ishin fisnik, dhe për ju, po mos ishte partia punës që e përmendni shumë, më vjen keqe o them, ju dhe Olsi do shpërndanit çadra në dërmi dhe vuno, sepse ju vinin nga jo shtres, ju ishit klasa punëtore. Fatkesisht në aristokracia, në vraj njerëzit tuaj, por ju të paktën për respekt dhe për zonjëllik, duhet për dy fisnik që sfiduan diktaturën ku 99% juve bërtisit partia në verë, ti nderonit. Sëse kjo parti e majtë, e cila duhet bëtë liberale e majtë, është pronë komtare, të paktën duhet shkëputa nga krimet komunizmit dhe duhet të shkëputa dhe nga aroganca juaj. Jeni shumë arogant, sepse ndo njërë më fanë, jeni dhe ignorant. Ja kombinohen. Dhe kjo etikë që përdojnë, gjoja bënë një humor, sepse jeni si përfajsor. Unë ju falenderoj dhe shpresoj që të reflektoni, zotë kryeministër. Dhe do refuzoj të dëgjoj dhe do ikit pi një kafe për qefin tim. Fjala për kryeministrin. Tani, iku zotë Tomor, sepse e kam vënë re që këtë bën gjithmonë, jo vetëm me mua, po edhe në rastet tjera, po nuk ka rëndësi. Por një nga gjërat që komunizmi bëri, për fatë keqë, është i bëri si veten edhe antikomunistët. Dhe të shash tjetrin edhe të merresh me tjetrin, kur tjetri merret me argumentin, është mungesë argumenti. Dhe thua që ne na vratë ju, është njësoj, si që thonin komunistët, për ata që vranë. Ndryshimi është që sot së është mundësia për të marrë hak duke vrarë, se po të ishte, në mos Zoti Ali Zoti, që duket njëri zemër butë, do një gjendë një tjetër që do bëndit një të një gjë. Pa tjetër. Ndërsa faktet nuk lëvizin, janë aty. Janë aty. Dhe unë do të adigjoja me vëmëndje dhe ndoshta dhe me më shumë respekt dikë që minimalisht do ta kishte jetën e vetë politike në koherencë me atët kaluar të cilën e sjell
për ta pasuruar personazhin e vet politik. Por kjo korrencë nuk ekziston. Atë i thash Zotit Leska, e atë do t'i thosh edhe Zoti Ali Zoti. Nuk është askush i detyruar që të jetë hero. Heronjt janë të rallë, edhe janë ata që janë. Ashtu si kundër, askush nuk mban përgjegjësi për nga vjen. Dhe askujt nuk i ngarkohet përgjegjësi për nga vjen. Këtë e bën dhe komunizmi, këtë e bëjnë dhe antikomunistët, si Zoti Ali Zoti, që thot në aristokratët, sot do ishim ku do ishim, edhe ju të tjerë do ishit duke shpërndar çadra. Po pse? Për çfarë arsye? Për cilën arsye? Unë nuk i njoh vetes asnjë merit veçantë, por ama di që kur unë së bashku me Ardian Klosin mblodhën firmat për të parë një peticion që është nënshkruar në Shqipëri, i cili kishte dy pika. Një, të rishikohet figura e Enver Hoxhës, dy, të lirohen të gjithë burgosurit politik, dhe e dorëzuam tek presidenca, që ishte ngjitur me Gatinim Arte, dhe kopjen tjetër ja quam Rinjës Demokratike. Rinjë Demokratike nuk e botoi. Dhe pak ditë më pas, kur u ndesha me non gratën e Zotit Leskaj, isha bashkë me Ardian Klosin dhe me Gasim Trëbeshinën dhe tha, ju ta nuk mund të vini, tha, në partinë tonë, që s'kishin fare njërën në plan të vinim në partinë tuaj, sepse ju doni të nxirrni, tha, rrugëve llumin e shoqërisë që janë burgosi politik. Tekst. Dhe Rinja Demokratike nuk e botoi pikërisht sepse të burgosi politik ishin llumi shoqërisë. Pastaj çon si kanë këto. Ato që thash unë janë fakte. Fakti është që dosjet e sigurisë së shtetit ishit në pushtet gjithë vite, Zoti Ali Zoti nuk ishte, me gjithë se komunizmi kishte rënë, akoma nuk ishin dalë në pavlerat, por kjo parti ishte. Partia që flet në emër të atyre që u persekutuan, dhe nuk i hapi dosjet e sigurisë së shtetit. Ky është fakt. E dyta, vërtet, është e vërtet ajo, që u miratua një ligjë, por si e zbatuat ju atë ligjë? Sa veta vajtën në varë pa marrë asnjë qindarë dëm shpërblim, pasi kishin bërë vitet tëra burgë? Dhe vetëm se kishin lidhje me njërin apo me tjetrin pushtetin tuaj. Ky është fakt. S'është, s'ka lidhje kjo tani me kush jam unë, kush je ti. Kjo ka lidhje me kush jemi ne dhe kush jeni ju politikisht, jo personalisht, politikisht. Ky është fakt. Mos e politizo dhe, po pse për çfarë jemi ne këtu? Për çfarë kemi dalë këtu ne? Se ti për çfarë del këtu dhe me demek kujton heroin, se bëndi për, se e person politik. Se e person politik e bëndi, qatë mos politizoj. Delë tu edhe bëndë si kur mbanë pishtari në kujtesës, pishtari i kujtesës mbahet me vepra, nuk mbahet me lafe. Pishtari i kujtesës mbahet duke i bërë i zmeti. Tash, aspiratave, qëllimeve dhe amanetit të atyre që të bëjnë ty të ndjesh këtëja po andeja i tila po ja tila. Qarë pishtari ma? Dhe për më tepër, ti që mban kraun e pishtarit anti-amerikan sot, si mund dalësht i këtu të flasë për Gjeral Koprenskën,
e për Fadil Kokomani e për këtë unë se këtë tjetër, dhe ti nge flamurin e rrëckosur me damkën mund mes dhe vënd të logos Partisë Demokratike, i flamur që nge ti ka damkën e shtetë bashkuat Amerikës, do ti, zdo ti. E këtë bëni për Budavaju, po s'ke përgjësiti, që delë ndimon që të dësh për Budava një sa do qofë numri i atyre demokratve që vinë basteje, vinë basteje, vinë basteje, po ku i qoni ju ata? Ku i qoni? Kujton se ka malin tim, kujton se kemi malin ton. Po djetë puna për mua, dhe po djetë puna për ne, nga i pamja cinike dhe praktike, në fakt, ti duhesh dekoruar, bashkë me të gjitha ta që e mbajnë atë flamurë. Po, me që delë këtu dhe bëna detarin, vetëm atë detarin nuk është, ajo është një poshtërsi e pashoqe me pasojat jashtëzakonshme në vitet e tëra, jo për Partinë Demokratike, jo për Partinë Demokratike, po për gjithë shoqërinë tonë. Dhe prandaj kjo teoria e moralit madh antikomunist, bie poshtë komplet, është një farsë e madhe, është një tallje e madhe, është një pështirosje e madhe, sepse minimumi, ai zotria që hiku, duhet kujtohet që në këtë sallë, vetëm një ka qenë sekretar i Enver Hoxhës, i Partisë Komunist, ka një tjetë, një, që edhe i vdekur, ti prape do se së të ndajtë shpirti prej ti. E vina të regoni këtu, jo babalarë tua, jo po të recitoj poezi. Qa poezi shmeziton? Që poezi mreziton ti mua kur ti mban të vdekurin në kra u lumath? Edhe mere ngreja edhe në vlorë në kra. Po së të vjenë zomë, qa mre... E kupton që për atë, ja vetëm për këtë, ty do të dëmdje këmba këmbës hija gjitha të e që përmëndë këtu sepse e meriton. Sepse e një hipokrit dhe e një gjithë hipokrit sepse nuk ju përputhet fjala me veprën e shumë e thjeshtë. Po të bëjë dhe veprat, atër e do ngrihesha unë në këmbë, do thosha të nderojmë ata që kanë vdekur, të nderojmë dhe leskon, sepse na i kujton edhe shqyqyr që e kemi gjallë. Por këmba këmbës do të ndjekë i atyre. Zotja Libeja, i fa. Falënderoj, zonja kryetare.